Shoqata Tirana zhvilloi këtë të hënë një takim me struktura drejtuese të saj, ku u zgjodhën drejtuesit e ri të organizatës. Antarët vendosën që Shkëlqim Hajdari të marrë detyrën e kryetarit të asamblesë së shoqatës. Duke falendëruar antarët për zgjedhjen e tij në krye të organizatës, Hajdari foli për lashësinë e qytetit dhe mungesën e mbështetjes së politikës për të ruajtur trashëgimin. Ai bëri thirrje për të dërguar në vend dinjitetin e kryeqytetit përmes një lëvizje shpirtërore që do të bashkojë njerëzit pas një dallim dhe pas një paragjykim. Tirana ka qenë gjithmonë një nënë e madhe, ka hapur dyert për gjithë shqiptarët pa bë kurrë dallim nga kanë ardhur dhe pse kanë ardhur. Askush nuk ka dhënë më shumë e nuk ka marrë më pak se tiranësit autokton. Ka qenë shembull qytetarie edhe kur është mohuar apo është gabritur e drejta më bazike, prona, përfaqësimi dhe pjesëmarrja. Ne nuk kërkojmë dëshpërim, por do të kërkojmë dinjitetin që na takon dhe atë nuk na jep kush, por do ta marrim vetë. Hajdari shprehu edhe ambicien e shoqatës që ai tashmë drejton. Shoqata Tirana do të synojë të bëhet qendra bashkimit të gjitha shoqatave qytetare jo politike në mbar hapësirën shqiptare. Në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në Malzi e diasporë. Duam të ndërtojmë një rrjet ku qytetaria të jetë mbi partitë, mbi interesat, mbi pushtetet e përkohshme. Shoqata Tirana është një organizatë qytetare themeluar për të promovuar vlerat historike, kulturore dhe shoqërore të kryeqytetit, si dhe për të mbështetur pjesëmarrjen aktive të komunitetit në çështjet publike. Caktimi i strukturës drejtuese dhe i detyrave konkrete për secilën strukturë shihet si një hap i rëndësishëm drejt rritjes së ndikimit të shoqatës në zhvillimin e qëndrueshëm të kryeqytetit.